38 lëndime të freskta e 12 thyrje janë plagët që ishin evidentuar në trupin e 18 vjeçarës Marigona Osmani gjatë ekzaminimit nga ekspert të mjekësisë ligjore. Këto lëndime ndjera i kishte përjetuar sa ishte gjallë në gushtin e vitit 2021. Për mënyrën se si kishte ardhur deri tek vdekja e saj, edhe një herë në gjykat është paraqitur eksperti mjekoligjor Naim Haliti, në rastin ku të akuzuar janë Dardan Krivaça e Arbër Sejdiu. Vdekja të ndjerës ka arë si pasoj e lëndimeve të shumë fjeshta, të ndryshë të quatë si politraumë, të cilat kanë arë si pasoj e dëmtimit të organeve vitale. E kryetari i trupi gjykues u interesua për dhimbjet që mund t'jenë shkaktuar viktimës. Dhimbjet kanë mund t'jenë, po sa që rështë anda, sepse dëmdime kanë qenë një ashtë akunisht në vaj, të shkaktura, dhe kanë mund t'jenë të rënda në aspektit në kësot. Kurse dëmdimet, unë e spjegova, sepse këto të gjitha, thuj se kanë qenë të shkaktura për së gjallë. Derisa avokati mbrojtës i Dardan Krivaçës pyeti se pse nuk janë bërë analiza toksikologjike dhe se cili do të mund të ishte ndikimi tyre në këtë rast. A mund të ndikojë në shkollë lartë e toksikës në hashash, elektromagal, në zonë të frymës? Çdo toksin që ndodhet, apo çdo formë inflamacionet edhe inflamacionet të anitit, mund të shaktoj depremit, mund të shaktoj atriksi. Ndërko që avokati familjes viktimës pati një pytje cila edhe nëziti reagimin e avokatit të Krivaçës, i cili tha se nuk duhet të ketë inate në këtë rast. E ndjera ka pasur 38 hematoma në trup, edhe 12 thyrje. A mundën të hematoma dhe thyrje të shaktojnë nga që e doze vogël e marihuanës? Madje avokati i Krivaçës kërkoi nga trupi gjykues që analiza toksikologjike të dërgohen jashtë shtetit dhe që i njëjtit i nënshtrohet edhe një herë ekzaminimit psikiatrik, por u refuzuan nga gjykata. Dardan Krivaça e Arbër Sejdiu janë duke u përballur edhe një herë me drejtsinë me çak gjykimi me të cilin Krivaça u dënua me burgim të përjetshëm, e Arbër Sejdiu me 15 vjet burgim u rrëzua nga gjykata e apelit.